Në kuadër të ditës botërore të ujit në qytetin bregdetar të Durrësit është zhvilluar një fushat sensibilizuese në cilën është evidentuar rëndësia e ujit në jetën tonë, por edhe rëndësia e veçantë që ka menaxhimi i mirë i këtij burimi etik. Në një aktivitet organizuar pranë shëtitores Taulantia në Durrës, është prezantuar situata hidrike për Durrësin si dhe menaxhimi dhe realizimi i projekteve që çojnë në furnizimin me ujë të popullatës. Drejtori i ndërmarrjes së ujësjelljes kanalizimeve Dokleada Ademi ka prezantuar projekte më të rëndësishme për furnizimin me ujë, ku një prioritet ka pasur edhe zona turistike. Sot është dita botërore e ujit, siç e thatë dhe ju vetë, edhe në të mbarë Shqipërinë, Shoqata e Ujësjelljes Kanalizimeve të Durrës organizon festën e kësaj dite. Dhe qëllimi kryesor i kësaj dite është sensibilizimi i popullatës për mos shpërdorimin e ujit të pijshëm si një mall etik për të gjithë banorët. Ne në këtë ditë jemi organizuar, kemi bërë fletë palosje të ndryshme, ku bëjmë të mundur të gjitha kujdesin që duhet bëjnë qytetarët dhe konsumatorët tanë për të mos e shpërdoruar ujit. Sigurisht në këto fletë palosje, mos shpërdorimi i ujit kemi shkruar vjen edhe si rezultati i një pune shumë të madhe që ka bërë Ujësjellja Kanalizimeve të Durrës, për sa i përket gjithë zonës së saj shërbimit dhe të gjithë investimet që janë bërë dhe që janë në vijim të bëhen, dhe bëjnë të mundur ruajtjen, menaxhimin e ujit të pijshëm për qytetarët e Durrësit. Dita botërore e ujit zhvillohet çdo vit në 22 mars që prej vitit 1992. Në këtë ditë vëmendja e botës fokusohet në rëndësinë e burimeve të ujrave të ëmbla në jetën tonë. Në aktivitetet e zhvilluara sot, në fokus kanë qenë pikërisht mesazhe për mirë menaxhimin e burimeve të ujit dhe kursimin e ujit të pijshëm.